Ndërkohë ka kalendari historik 24 shtatori është dita e 267 e kalendarit gregorian, dita e 268 në vitin e brisht, kështu që deri në fund të vitit kanë mbetur edhe 96 ditë. Nga ngjarjet të cilat veçojmë të kësaj date është 622 kur Muhamedi kompletoi emigrimin nga Mekë në Medinë. 1493, Kristofer Kolombo niset për udhëtimin e dytë në botën e re. 1664, holandezët i udorzojnë New Amsterdamin anglezve. 1789, në SBA krijohet gjyqi suprem dhe thërret në jetë institucionin e avokatit të popullit. 1789 në SBA krijohet departamenti i zyrave të postës. 1841 sultani i Bruneit u jep Saravakun britanikëve. 1852 prezantimi i parë i një anije fluturuese. 1869 premtja e zezë, rënja e çmimit, pasi që Jay Gould dhe Jane Fisk tentojnë të marrin kontrollin mbi bregun. 1903, Edmund Barton zëvendësohet edhe si kryeministri i Australisë dhe Alfred Deakin. 1906, kryetari i SBA-ve Theodore Roosevelt proklamon monumentin kombëtar Devil's Tower. 1948, themelohet kompania e motocikletave Honda. 1957, kryetari i SBA-ve Dwight Eisenhower largon trupat të gardës nacionale të SBA-ve në Little Rock, Arkansas për të çmilitarizuar separatistët. 1962, gjyqi i apeleve në SBA urdhëroi njohjen e James Meredith nga University të Mississippi. 1967, Star Trek-u u emërtua si seria e parë e këtij seriali të njohur. 1973, Gvineja-Bisau shpall pavarësinë nga Portugalia. 1977, 78, zviceranët votuan për themelimin e kantonit, kantoni i cili u nda nga ai i Bernës. Ky ka qenë ndryshimi i fundit territorial në Zvicër. 1988, Olimpiada Verore, Ben Johnson mund Carl Lewisin dhe Limford Christin në garën 100 metra dhe vuri rekordin 9.79 sekonde. Më vonë deklarohet si i diskualifikuar për shkak të dopingut. 1991, Nirvana hedh në treg albumin Nevermind. 2004, uragani Ivan shkatron pjesë të Teksasit dhe zhduket diku në malet veriore. 2005, uragani Rita rafshon SBA në zhduk Beaumont, Teksas dhe disa pjesë të Luizianës. 2006, në Michigan, në SBA ngritet përmendorja e Skënderbeut. Dhe kjo është ngjarja e fundit e horoskopit ditor, ne me vetëm një sigël e cila zgjatë shumë pak sekonde, miqtë e mi të dashur, do të kthehemi pa humbur kohë për të realizuar horoskopin ditor, dhe më pas është edhe këndi i mysafyrit, ku do të flasim me tëftuarin tim.